Kujeni youtubera, kujeni gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo Metfi, jëmë të lujtë Battlefield, ne jëmë me Arbrin. Kuj Arbër, a ki bo spawn, halo, Arbër është smooth, po tha hadë kura puna për me luftu. Duhet me luftu, kuje? Qërë ma i këto gold e kom? Ajde Arbër, bas. Dika po shkojmë. Pas të e. Bravo, po të shoh. Nini të fol, gjermonisht e. Te eja, po shkojmë te eja. Qëra e? Konë bori spawn që aty dy. Ha, o ka gjun. Cërik, cërik, mi a bo që tu. Municion, për leja. Cërik. We have taken objective Edwards. Ha. Saniteta! Zendi kur që tu të shumë. Ka dalje me hec, kam jeda. Duhet ka dalje me hec, po... Që ku t'na dalin? Ku t'na masakrojnë qëtu tash? Mirëm, do këtë e murem që... Me kon një vla të luftu ju që s'po shohu në kur kon. Qëraj? Ku? Ose në eldi kush? Hajde të shkojmë. Ka po shkojmë? Qa është ajo atje? B, qa po dhjeve? Hajde shko të bëj, që. U bëj i romove këtona. Ku, ton këta qëtu e? Ton këta një vend. Fryje bombe, fryje bombe, la granate! Ik një mëre? Masken, masken që të shpejt. Qërë shtrejnë tonë e këtë që. Ka që e blova një e. Kesh me maskë. Të cë jëmë të shku e. Qëra e. Sa vetë jënë që aty mëre. O, ik. Që atjerë në full, bat. Full jënë. Jëmë shtre. Që akom tjetër. Duhet ka dalë me shku kështu. Qëraj? Medikë. E, ka edhe një. Bombe. Këtu në urken. Qëraj? Ra poshtë. O, kam gjundi kush. Ku qëfar luftën malë? A, mbyten e. Ate të ti po bonë në respawn. Qëtu të cëjën? Ka jënë? Shepo, të mbalë. U, e dava. Miro, e qita une. Po që atje për balë jëmë dika. Jo me kësip, no scope, qëraj? No scope, që tomë po më pëlqenjë me luftu me to. Soldatin. Mundën mi pasë edhe në basë edhe për para. Se kjo mali. Që shtu të poshtë po hije. Jo, unë jëmë tjetër ka jëmë dalë. Qa. Forte ka që granata. Ku ju kom dalë në basë në zonën mërburë. Këtu me njerë ta upin. E murën dëjnë. Do të më shku ka dalë më si në përrova këta. Tona di ka mundën me konë. Qëraj? Merë. Apo më pështonë diko shej? Jo, së mëj mu. Më heke. Këtu jo me ta. A jo në mranda në bunker? Njashtim, halo. Ka dole, qëraj?
Orber, ajo. Ha. Koko. Koko. We have lost. Jum tu I mor sikur. Ne as të shkojmë, kadale, pasi I hekim çeta. Te eja çtu. Kadale du të eja. Kadale mos përna shojnë. Sko ka kurkush njere për njerë të eja, që për mori men. Për mori men e ndo këtë krejt ka kanalat me shku në për kanalat me shku. Pi presu. Shumë po përqen që kjo arme, kini pa edhe vetë sa e fort është për lerë, po nuk është e mirë për ofer. Zynë gjo. Me, pe marim qëto. A dhe, mere ma shpejt, mërë burë, 3 orë me marë një. Ka dole, orë, ka dole, më zdele aty minë. Që një është me neve qëtë teja. We have taken objective Edward. U, që ma ka pre thike. Ku. A dhe municiona, energji që askini. A dhe po shkojmë të dëjë. Dëj, hajtë. Po! A heka? Jo, bre. Më heki. Merë energji, bre. Merë energji, bre. A ma heken? A ma heken se më erdhët mi ka shti. Po. Ka dole që të dëj tash. Ta marim edhe këtë dëjnë. Kuku. Qka u bo? Bas aty ku dolem na. Për të hina në bunker une. Hina në bunker, kajt ko ka tu u kall kjo ven. Vetu në mishtu në bunker bat. Bas lovi I pret. We are losing objective Edward. E njën ato e hu pe e. Ta sha me shku të eja. Po shkojmë të eja. We have taken objective Duff. A shtu që të kësaj s'pi pres. Ja s'po bojka. We have lost objective Edward. Orba e orba. Po të eja jëmë. Koko. Prit, prit, mos zgjalloj, prit. Qu? Ka jënë mëna këta, mos është posh dikush. Kom thikin qëtu. Ma gjetën, ma gjetën, më mytën, ma mytën, ma mytën. Ku shfar loje, krejt po hi, këtu 100% me hin loje. We have taken objective Edward. Qo, qitë maske, qitë maske, më shi gjetën e te. Po, qitë. Mira. Mira një. Kur e qëtë maske nuk mund është me bo aim, veq e mbanë që shtu qërë direkt. Hadë po dalim tash. Ode. Hadë. Që dëjnë me njera e kena qëtu. Ku, ku, sa po bërtasin gjinja e. Ullë shumë qëtë kodrave. Ni, ni, të bërti. Cëj, cëj. Që tu penzon I ven. Po s'pesho kur kon hesh. Hesh, kur kon hesh s'pesho. Qëra një në eltë atje ljarë. Qëfar fati së ka e ka pëllumi që e I shkon Superman balë? Po gjetë ma mytën. Me mujtë mi shku onë ashtë diqysh. Qështu që? Pas ka rrugë këtona. O, hadë mërë dhe për to.
Ma, bre! Ko je? Majta se kiju. Šuj, šuj, šuj. Ka dalje veš? Te dej, kto je eliminovanja? Večerini promalje, babe, da mu sam dim. A po kula šači te ga smaske, ne? Gaz mazge. Son, je, je, što radi? Očma, heki, copen. Mušu. Mušu. Mušu, čašlo. Ka, upaj mrtom kta? Gotio, gotio mu krykio. Mam jedno snajpik. Headshot. Ja futam i granate, če što če? A, kje? Par muzike, fort, niče Battlefield, ej. Ajde ne promal nel. Ka jon mre? Sposha njere një qësu vesh kur del. Kuuu, shotgun i dova. Mo kyr me dal, ja. Gati mu kyr. O, ma myte ne, qem kam shtu. Kry kyr ma. Vazhdoj me mapin ti. Falni që s'po mundin i me mpon kamer, po... Mund dalë bateria. Ade, pe frym. A po shkojmë te... Po shkojmë te gëj une, adin te eja që u konë beta. Po shkojmë e si far motorit te gëj. Ade që e pas te eja. Shku. Shumë rizik me shku te gëj vetë, kështu. Po na afrujmë dikush. Ha, ko kanë 2 me mu, 3 ko kanë une vetë. Qërë një? Mytë e mërë mu. Koko. Koko që ku të koka e? Ku janë arbër shpejt? Kuku... Këtu dika të gëj është? Një e kena, një ardi, qëraj? Shkoj! Qëraj në një që aty është? Kuku, qëraj? O, ma bre, ma bre, që ta e prita, shok, këtë arme këm prit, kjo është arma ma e forta në krejt loj. Qesh kjo është ajo? Qërëni, pe provojmë tash, ndikon kena me testu. Kjo armë, po shumë e fort. A peshe dikon t'i arbor? Ha? A peshe dikon? Gjuj që t'o aeroplona ka pak më sufullab. Të pesë përse kërë, asë pesë. Kush po gjuj? Po gjuj në dikush. Po gjuj në pritë në undve. Ku jo mërë vlasë që shtu? Dhe kajt mërë vlasë po më gjujt shtu. A, s'po muj me pa. Hecë edhe pak. Drejt, hecë edhe pak në drejt. E shë, a përshatje? Po,
Për shohunë t'i ka... Ne, kush n'ka fishklu e? Ta shë shojmë në këto. Halfway there, the enemy has your hand. Aj me snajpa me qka është? Me snajpush. Me snajp fort është. A mu isha me palu me qta? Me smuj. Me smuj. Ku? Unë pja shok, ku o kënë po s'po del ma shumë? Nel. A të del edhe pak ma nel. So ka e kabat? E kom që të snajpin e fort? Qo ka gjeni aeroplani? Njerë se... Meru plan. A hek ma qatë snipe, su gati im hek i kë. Së mëmuj me hek, se e koma si të fort anti-tank. Po shumë lërë, qa o ka hek. E heka. Ta shë hek i qëtë sniperi në me. Hajde se o të më qujë qërë. Uuuu, do përgjy se kom sniperin. Hajde mirë. Fruj të ashtë ato aeropljona. A i të ashtë petë bënë respawn të të fëj. Qërë aji. Smotin e soldier! Ku më heki? Në kërsh të fëj. Kush të heki? Heki. Të... Kush? Gej... Jam... Kush? A herdëna? Kush më heki? Njoni erës, po. O! Qo bomëre? Kërsiti bombë jam bi mu e! Edhe nuk më vrajti. Ku? Kur ka njësë që më ka e shaj? A jetu u gjujt me dikona? A veç pja fuq që shtu palidhe? Veç pja fuq që shtu palidhe... Me thirë dhe, adë një qitu jo. Të gëj? Të gëj, po që, në erë dikush. Kush, ku përinë si në erë? Ku je? Ha! Look sharp! That's what you're there! Ruj, se që t'jash! We have taken objective Freddy. Se speko, mërdo pjumin bas kodre, pesha edhe speko? Kuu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 u
Që edhe dy, që edhe dy e? Që ti markiro ata? Ku? Që, që, për bolë. Edhe trion. We are losing objective George. So ka e ko, bre? O, so ka i ko, be. O, për tretit jën tërë një. Minus një. Ka do, Alevic? Minus një. Që aty në dhe dy, po s'muj mi pa. Për momentin. Qa t'u i ki, qa t'u i ki, dhe livroja, kini, prit ka dole, qa t'u i në shpi i ki. A t'vrojt ja? Dhe ishtë mi e fut që kic, unë e më kajmë vrojt e po. Eka, ku ku e t'shot. Ka dole, edhe një anë që t'u. Hajde del që t'e ftyren. Qëraj? What's happening? Qërë dyën, dyën, dyën. Se kapi. Ku e heke? A dhe që të mërë mu? Së ka e qëtë të shajem. We have lost objective Charlie. Don't give up, boys! You see him? Shock trooper! Që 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 të tërsh, të tërsh, në qësh.
Aaaa, top zajku, edhe një, edhe një që pjetë. Një e heka, që që e vrajten, bravo. Miro. Bravo, pastru. Për një me, ha? Bravo. O mor, jo. Sko mu. Bravo. Ke pastrimi shumë i mirë. Kjo po më pëlqen se zoom paska. Sa tush, a është jam shumë pluma. Që një një më arapjan e je. Ha, i gjuj ti bombe të kesh. Poa. Ku, bomber damage. O, kape bre! Gjumi mërdo pluma qashtu. Qashtu. Fajm derit, ej! O, kryu, kryu. O, kryu zemrat e mi. Po ju në të nëjë marë shpejt. Mirë marë mos mi gjuj mua më nishën. Hale. Let's get moving. Have to blight. Kupu. Ku këtu më hek. E ju në të nëjë marë shpejt bazat mërë burë. We have taken objective Duff. Ma mërmenja si ju ka pëlqy që kjo video, mësërën më bo share, like, comment, edhe i dojmë 500 like-a për qëtë video, shihim